Beatrix tregon punën e parë që ka bërë, dola të shisja mollë dhe speca. Së fundmi, çiftet e emisionit më të ndjekur Big Brother VIP kanë bërë një lojë nëpërmjet së cilës kanë bërë pyetje njëri tjetrit. Pjesë e lojës patjetër ishin edhe çifti Donald Beatrix. Një nga pyetjet që aktori humorit i bëri Trixës ishte: cila ka qenë puna jote e parë? Beatrix tha se kur ishte në shkollë fillore kishte tentuar të shiste disa fruta dhe perime. Kjo ka ndodhur në fëmirinë e saj të kaluar në një fshat të Podujevës, ku kishte mbledhur disa fruta dhe perime nga kopshtet e të tjerëve dhe dëshironte që këto produkte t'i shiste në rrugë.